Alo. Ura. Ej, Hajdar. Ura. T'lutna shumë e jom ardh pi Gjermanisë, a po e kupton? Po? Kisha pas qejf me gjetë një mashkull, a po din? Që li zbavit pak, a po din? Kështu. Mashkull? Mu li zbavit, apo bre? Ti po kërë lesban, më ma ti kuat të der vetë. Ej, t'lutna, kupton më ti mua, a? Kom qejf mu qinë në bëth, a po din? A që është ti? Bëth? A që është ti? A? A që është ti? A qine unë? Po, t'lutna e kupton edhe mu ti, a? Kjo punë, a din, nuk e kisha hapu, nuk e kisha lënë të vogël, dhe? Kishim kalu mirë, shumë, t'lutna. A, zemër. Ej, a je budall ti, a shka je, vlla, ku shka je, vlla, ti, a je normal, a je ap normal, a shka je ti? Që bre ti, ka dalë në zëngut. Unë kom qef me qinë në bëth. Ta qifë, ti ku peder, ta qifë, shatë peder, që i pas këtë folnin. T'lutna, mos e t'llish pi gojës, nuk ki nevoj, mas andejna ki me m'dashtë vetë ti mua. Ki me pa dhe vetë sa mirë ka me ecë dashnia. Jetë, dhe e më qefi, më të qefë, zotin e unë në qefë. Ti më që ko ke i flisë, mos shaj more? Po që dhe i të dhje, ti e ka të e bota, a? E, t'lutna, mos shaj more, kështu pa lidhje. Hajdar, t'lutna, da ha zemrën, ne. Apo dalim, ajo? U të ta qifë shatë të dhje, ti ku e bulesh, më ku e të dhje. Po mua mos fol ashtu t'lutna, unë të ha zemrën. Ti ma ha zemrën mua? Po. Duhet të hëngsh mundin tënd bac. Ta hëngsha mamin. Qysh? Ta hëngsha mamin. Mamin? Po mamin e kom dekë më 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 pis, më i vjet. Ani të hëngsha ty. Më hëngsh ti më hëngsh kaj, më hëngsh. Ti më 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 peder, se unë nuk jem unë nuk jem bulesh kush të ka thonë ty ku të ka thonë këtë numër, këtë numër më hëngsh, më hëngsh, më hëngsh kaj një qifsh atë atë pishk të nëmës, pa i peder, ku të thonë unë unë e bulesh s'jam, as peder s'jam. Unë e du ty more Hajdar. Qysh? Unë du ty. E a ka mund që llavim shel që telefon? Po, a po, a more vesh, e leti më dënë mu, se unë, unë e peder nuk jam. Ti nuk je, ti nuk je peder, je, je pirë. Pirë? A, a qiem, a qiem që të korza në pej? Qysh? Në pej që të korza, të? Në pej? Minuta, a je në pej, ti thash? Ju pejon të një pedera, kajt? Unë nuk jam i Pejës, jam i Prishtinës, po jam tu ndejt, është një, të një shoqe jam, është mashkull, po e kam shoqe. E që ashtu jam tu i kalu, një dhe ditë i kam pushim, po kës më pëlqen, thash me ty, me kalu një ditë ma. E të më bolash, shu telefonin mos e harro këtë numër më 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 pis, më peder. Po ti ku më bolash, ti ku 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 më ki gjetë mu të qifsha, ta qifsha, ta qifsha vorën kur des më pis. Po më qan, sa se qi është mirë. Më qani me bisht. E ki bishtin ma qanë, me, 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 me atë qanë të kalon këtë një për të. Ma pisi postër. Hajdar, t'lutna, mos të në shani gojë. Hajdar, shani gojë, shani gojë, për qanë, shani gojë. Shani gojë ma, ma, ma bulesh. Hajdar, në maje të karit, në maje të karit, e kom gjysin e zi, edhe këtu në kajt karit e kom vathin. A din sa bukur e. E ki vathin? Po, në kare, kom vathin. Edhe në maje të lutit. Edhe vath pa që kënu në kare. Po, në maje të lutit e kom gjysin. No, no edhe në gu, edhe në bjetë bëth, no ati bëthën, ta qifë shë bëthën, no bëthën, no, no, no më tusën bëth, no. Mos fol për bëth, më qukari. Qysh? Mos fol për bëth, më qukari. Jo, se daj. O, o ta qifsha ftyrën në peder, më dhe e batë të ta qia ftyrën. Me mos ma qikarin. O ti ma qif ne unë mos ma kur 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 kosh kur kosh më gru tonë në shtëpi. Po kom ha kari. Ma për të a që të ka kom bën mua? Kom ha kari për gru mu këtë kom dy. Mu kia? Po ta ha zem, ta ha bëthën. E të ma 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 bulesh. Ta ha bëthën Hajdar. Ma ti kuve peder për kuve. E të ma... Që më peder, po kom qef. Ka mundësi mi mshel që telefon? Edhe mo, të lutem harro këtë numër. Që në peder unë një serioz, unë nuk kem një peder, po qysh? A po dalim sot a nesër? E të ma shkon ka, atë shkoj për telefon ma, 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 ma pis, ma pëlqen. Qa po lypshë me, qa po lypshë me ta, qa po lypshë me ta qijat nën pidh? Neonën, ti ma qi neonën mua? Po ke pidh njeri burbur. Ku të vjen kësi shansë, të të... Unë ta shifsha pjedhën e shams, e ta shifsha jetën ma qenë. Ma ti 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 kërkon mot ma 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 zhugan. Më shmë se po ta shia pjesë shumë ta shifsha.